Më 6 shtetor, liderët e Bashkimit Evropian do të takohen në forumin e Çekisë, por në këtë mbledhje është e ftuar edhe Turqia, Shqipëria, Kosova e vendet të tjera të rajonit. Në media ka nisur të shtrohen pyetje nëse në Prag kryeministri grek Mitsotakis dhe presidenti Erdogan do të shtrëngojnë dorën. Athina zyrtare është shprehur se do të mirëpres çdo ftesë të Ankaras për një takim mes dy liderëve. Tensionet e gjata midis dy vendeve, të cilat janë aleatët e NATO-s, por armish historik, janë ndezur kohët e fundit, ku palët akuzojnë njëri tjetrin për shkeljet e traktateve dhe provokimeve. Pak kohë më parë, presidenti Erdogan është shprehur se kryeministri Mitsotakis nuk ekziston më për të, pasi ky i fundit gjatë një vizite në SBA loboi për të bllokuar shitjen e avionëve turq luftarak F-16, por pritet të shihet se çfarë do të ndodhë në forumin e Pragës. Samiti i Komunitetit Politik Evropian, një ide presidentit francez Emmanuel Macron, do të zhvillohet më 6 shtetor në Çeki dhe do të fokusohet në konfliktin në Ukrainë dhe sigurinë energjetike.